Berisha publikon mesazhin e qytetarit, Rama nxjerr kravatat në shitje, 1000 euro copa. Ish-kryeministri Sali Berisha ka publikuar mesazhin e një qytetari që thotë se kravatat e kryeministrit Edi Rama janë nxjerr në shitje për një vlerë nga 150 deri në 1000 euro. Statusi i Berishës. Kalam dështaku me dyqan për shitjen e kravatave që prodhon vetë. Lexoni mesazhin dhe shikoni fotot e qytetarit digital, Sali Berisha. Dyqani është tek 7 xhuxhat në rrugën e Elbasanit. Kravatat jo vetëm që janë të Edi Ramës, por çmimi i tyre fillon 150 euro deri në 1000 dhe i detyrokan gjithë deputetët dhe drejtorët e rilindjes të blejnë aty për vete dhe dhurata. Se mbajtja e një kravate të dizenjuar nga lideri suprem tregon status. Te fotoja e parë poshtë është dizenji Edi Rama.